Rritja ekonomike për vitin 2023 parashikohet të jetë 2.6%, kështu shpreh ministra e financave Delina Ibrahimaj gjatë paraqitjes së projekt buxhetit për vitin ardhshëm në Komisionin e Ekonomisë. Kjo rritje do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme konsumit dhe investimet. Të ardhurat totale buxhetore për vitin 2023 parashikohen të arrijnë në 631.7 miliard lek ose 29% e produktit të brendshëm bruto, nga 28.2 që është në vitin 2022. Në rritje parashikohen të jenë dhe shpenzimet buxhetore me një vlerë 687.2 miliard lek, me një rritje në vlerë absolute me 26.5 miliard lek, krahasuar me planin e rishikuar të vitit 2022. Ministra e bëri me dije se vitin ardhshëm do të rritet kufiri i patatueshëm i pangës nga 40.000 lek në 50.000 lek, si dhe do të jenë pjesë e skemës së taksimit të ardhurave personale, profesionet e lira. Ndërkohë që në projekt buxhet është parashikuar edhe rritja e gjobave për disa kategori të caktuara tatim paguet si shtë mëdhenj apo përsëritësit e shkeljeve. Nga të dhënat e këshillimit kombëtar ka rezultuar se kërkohet ashpërsimi penaliteteve për subjektet që nuk deklarojnë punonjësit, por që i punsojnë ata në të zezë, dhe si dhe për subjektet që fshehin pagën reale që paguajnë për të punësuarit. Për këto kategori, është parashikuar dyfishimi i gjobës ekzistuese. Është parashikuar gjithashtu rritja e gjobës për tatim paguesit e mdhenjë që kapen me mall pa faturë. Për këto kategori, gjoba aktuale nga 75.000 lek është propozuar në 750.000 lek. Debate kishte që në fillim të mbledhjes së Komisionit të Ekonomisë, pasi deputetët demokrat kanë kërkuar që të mos vijohet mbledhja, e cila sipas tyre shkel ligjin, pasi nuk mund të diskutohet projekt buxheti pa patur paketën fiskale bashkëshoqëruese me të. Diskutimi në Komisionin e Ekonomisë nuk fillon pa pasur ne projekt ligjet financiare, nuk e lejon ligji në fakt. Nuk ka ndodhur në historinë e këtij kuvendi ndonjëherë që të shqyrtohet buxheti pa paketën fiskale. Nuk mund të shkosh në universitet pa kryer shkollën e mesme.